Lazer Pali i Shtakut. Lazer Pali ishte një burr i urtë vetrim, që ishte betu se bashku me vllaznit e tij, që kur nuk do t'i paguanin të dhjetat bylik bashit. Për Lazer Palin me vllazen, ligjet e Stamollit nuk kishin vend në Trojet e Shtakut, sepse Shtaku e gjithë dugagjini din vetë se çka ban në Trojet e veta. Trimi i Shtakut Lazer Pali bani pleçni me shku te bylik bashi e me ja than dy fjalë në sarajet e tij. Kur Lazri mrriti në saraje, po i kërkojnë me dorzuarm, por Trimi i Shtakut e kishte da menen me vdek e armët mos me i dorzu. Shërbëtorët po i qojnë fjalë bylik bashit se ka Lazer Pali i Shtakut e nuk pranon me dorzu armët. Bylik bashi urdhnoi që Lazer Pali të vinë me gjithë armët, por duke u thanë që mos t'jan dajnë syt për asnjë moment. Mirë se gjajo bylik bash, po i thot Lazer Pali. E bylik bashi pa norma burnie, po i thot Lazer Palit për çka ke ardhë. Kam lanë 10 ditë kohë që me pagu dhjetat, e nëse nuk i pagun, kam me djegë, kam me t'pjek me krejt Shtakun. Lazer Pali i nigjoj fjalët e bylik bashit dhe ju drejtu duke i thanë, mi nigjo dhe fjalët e mija o burri lot. Tin kjo është burr me dal në shtak, ke me pa se kush është Shtaku, se nuk ka leja i zë krajlit që ja djek kullat Lazer Palit. Kur Lazer Pali u këthy në shtak, bashkoj djelmnin e Shtakut dhe u tregoj se bylik bashi me 700 ushtar ka bua plan me djek Shtakun. Djelmnia Shtakut u betun se bylik bashi ka me gjel Shtakun me pushke barot. Si pas logoris e bylik bashit, sa po a i të shkonte në shtak me ushtrin e ti, djelmnia Shtakut ka me u nënshtru dhe ka me pagut dhetat, por leçnia ti rezultoj shumë fatale për te dhe për gjithë ushtrin e ti. Sa po bylik bashi hini në kufit e Shtakut, Trimi Lazer Pali kishte zan prit dhe ishte ul për rashit, e sa futin kryqët e pushkes, ja pagojt dhetat bylik bashit. Lazer Pali Shtakut vrau bylik bashin dhe qavi rëthimin, ku pushka e ti nëroj Shtakun e krejt dugagjinin.